A është e vërtetë që nëse themi 1000 herë surën Ikhlas, kul huwallahu ahad, na falen të gjitha mëkatet dhe pranohen të gjitha duat, mashtrim, gënjeshtër? Nuk ekziston ndonjë tekst i tillë. Nuk ekziston ndonjë hadith i tillë larg mashtruesve në emër të fesë, larg matrapazve në emër të fesë për lajke dhe për tërheqë shikime. Mos bofshin hajër këta njerëz. Kur mos bofshin hajër këta njerëz? Kur? I dërguar Allahu sa se më ka thënë, mjafton që një njeri të shkruhet tek Zoti mashtrues dhe gënjeshtar vetëm nëse thot diçka që e ngjon prej njerëzve. Po ai që rren në emër të pejgamberit alayhis salam, në emër të fesë, për lajke, për klikime, mos e bofshin hajër këta njerëz. Vallaj nuk them Allahu zot, vallaj nuk them Allahu zot. Po them mos e bofshin pikë në hajër këta njerëz. Sepse janë shumë të guximshëm. Marrin guximin, shpifin në emër të Zotit, në emër të pejgamberit alayhis salam. Jo, po unë kështu e gjeta diku. Ku e ke gjetin fen Allahut? Unë e gjeta diku. Unë e lexova diku. Ku ekziston kjo në fen ton? Ku ekziston kjo lloj shprehje në fen ton? E gjeta diku. E kishe shpërndarë faqe islame. Ç'është kjo faqe islame? E ka rekomanduar dietarët këtë faqen, ka thonë një hoxh që çart lexonin atë faqe është e besueshme. Mashtruesit janë shtuar shumë. Mashtruesit në emrin e fesë kanë mbushur TikTokun, Instagramin dhe Facebookun. Prandaj larg mashtruesve. Ky është një mashtrim në emër të fesë. Sa janë shtumur burrit e unë.